Sa fund me ajo është në moderimin e spektaklit Dance Albania. Alketa, gjatë këti sezoni është akuzuar disa herë nga shikuesit për mënyrën si i trajton në skenën konkurrente, të cilët janë figura të njohura publike. Moderatorja e shfrytëzoi këtë moment për ta shpjeguar këtë zakonsaj si që konsideroi ajo. Se kam gjithmonë panikun se mos vera Grabocka. Vërtet atje në autobus dhe thot, vetëm hundun po ju shikoj. Edhe mua më është bërë refleks nga që kam 22 vjetë që punoj me verën në mes programit. Në seriozitet i marë i rotulloj njerëzit. Shpre, Alketa Visiu.